Përshëndetje televizikues të nderuar. Koha që po jetojmë po na imponon që të vizitojmë më shpesh fiziatrin. Sot kemi nderin e posaçëm të intervistojmë doktoreshën fiziatre Dashurie Rizvanolli Koshi. Doktoresh, faleminderit shumë që pranuat ftesën për këtë intervistë. Doktoresh, ne fillimisht në emër të shikuesve po të falenderojmë që ndave pa kohë për disa këshilla, besoj shumë të nevojshme për ta. Por fillimisht të fillojmë bisedën kështu. Çka është fiziatria? Ti njohim pak njerëzit. Ashtu. Faleminderit për këtë emision. Besoj që ka me qenë një dobi paksa të popullatës së gjerë. Realisht fiziatria ose mjekësia fizikale me rehabilitim është një degë e mjekësisë e cila mirret me trajtimin e pacientëve të lënduar ose që vuajnë nga një smundje dhe kthimin e atyre në gjendjen e mëparshme ose përafërsisht me të mëparshmen. Do të thot, përfshin gjitha moshat, përfshin një gamë të gjërë të smundjeve, efekti është jashtëzakonisht i mirë, trajtimi fillon dhe përfundon me një kohëzgjatje bukur të madhe, mirë po në fund rezultati i bën njerëzit me harru sa gjatë kanë bo fizioterapi ose sa gjatë ju kanë nëshdru rehabilitimit. Realisht në vitin 1985 si mjeke përgjithshme, lëmit që më intereseshin kanë qenë të ndryshme e fiziatria mas pakti. Mirë po, me paraqitjen e konkursit në vitin 1990, atëherë veç interesimi i më rrit për shkak se në Gjakov nuk ka pas fiziatri. Dhe realisht çdo pacient për trajtimin, përveç banjes së klokotit dhe të pejes që kanë ekzistuar dhe përpara, janë shku në prizren për me marë trajtimin e dur të fiziatrisë. Atëherë, me kthimin tim nga specializimi në vitin 1993, u kryu edhe u themelu reparti i fiziatrisë, faktikisht e pa ta fatin edhe sfiden, mirë po ndimesa që është dhënë nga ky repart ka qenë shumë e madhe. Në fillim para luftës, do më thonë 1993-1999, me pak punëtor, me shumë palë, ishin atëherë kushtet e para luftës, me aparatur pak, mirë po nevoja njerëzve ishte e madhe. Lëvizjet në Kosovë ishin shumë të vogla, mundësia me shku atje këtu shumë, kështu që është bo një punë me të vërtetë vetmuhushme. Mas luftës situata ndryshoj shumë, realisht pranum shumë njerëz, pranum shumë punëtor tri, edhe në të njëjtën kohë ndihma nga vendet tjera ishte shumë e madhe, kështu që na kanë ndihmuar në çdo aspekt. Në pajisje. Në pajisje, në hapësirë, në kuadër, në trajnime, cilat kur nuk kanë përfunduar, asnjëherë. Edhe kjo faktikisht e bëri që reparti të vazhdoj të punoj pa ndërprerje, asnjëherë. Edhe të plotësohet edhe me kuadër, edhe me njohuri mbi fiziatri. Reporti faktikisht sot, edhe sot dhe kësaj dite funksionon, është në hap me të rejat mjekësisë, që si gjithkund edhe në fiziatri janë në zhvillim e sipër në faktikisht në ecje për para. Mirë po, dëshira ime nuk ka mungu për me e për cilë këtë trend, për krajnë e familjes e kompas, pa rezervë, kështu që me të vërtet të fillu prej trajnimeve profesionale në vitin 2002 me shkumje në Itali, mandej në Sloveni dyherë, atëherë në Kroaci, mandej në Austri, që ka qenë një periudhe paharushme për mu, në trajnimi që kom marë dhe njohurit prej mjekve Amerikanë, edhe kjo bëri që njohurit që unë i kam marrë, ti për cilë të punëtorët e mi, edhe gjithsesi ata të janë në ngjarje me shka pëndodhë në botë. Edhe puna u lehtësoke, do më thonë puna me pacientin është lehtësu, ndihma që ju ka dhonë pacientit është rritë. Kështu që kjo më ka për cilë vazhdimisht, saj për këtë aspektit profesional, e mandej ashtu dëshira për me pa ma shumë edhe telemjekësia ju ka bashkan gjitë. Edhe ajo e ka bo që vepas Gjakova një qendër telemjekësis në kuadër të kretë Kosovës, gjithashtu edhe është ndërma aktivet, në aspektin klinik përdoret ma pak, do më thonë mu konsultu me palen tjetër për pacientin, mjë po në aspektin e edukimit vazhdushëm profesional, edhe sot e kësaj dite me shumë sukses, e për cilin punëtor shëndetësor edhe marim po e në cilet ju mandeju vyjnë për licencim. Doktoresh, me kalimin e viteve, u bën vite që ju ushtroni këtë profesion, a ka ndryshuar përjavja 24? 24.
A ka ndryshuar përjardhja së sëmundjeve? Çka keni vrejtur të pacientët, të njerëzit që drejtojnë të kjo? Realisht, shumë interesant edhe të rejat e në mjekësi edhe zbulimet që bëhen jenë kombinimi djetërës me trenë. Kur gjo s'ka që nuk është ditë për para. Po ato kombinohen edhe dalin me një frym tjetër. Edhe të problemet, realisht na fiziatrat tash jemi ma të lutur që jemi tren Gjakov në komunën tonë, që vedia e kolegve edhe e pacientve është rrit, edhe dëshira që të shkojnë të fiziatri dhe të marim trajtimin prej fillimit deri në fund, se na faktikisht e kemi titullin mjekit cilin na lejon, ka bërë që me të vërtet shumë smundje të trajtohen ma me sukses edhe të pengohet ndoshta e curia e gabushme e tyre. Për shembull, një dhimbje shpinës e cila nëse nuk edukohet pacienti si duhet, shkon deri te hernia diskale ose problemi shumë i madh në mesunazave me prekjen e nervit tishiatik i cili realisht në shumicën e rasteve e kërkon edhe intervenimin kirurgjik i cili është sa i mirë aq edhe problematik në menaxhimin e matutjeshëm. Deri diku nuk mund t'i thojmë pasoj për shkak se e marrin pacientat shumë afër zemrës edhe katastrofizojnë atë çështje, po sido që tjetë nuk është si përpara, si para operacionit. Kështu që me fizioterapi, realisht a e mri një gjendje jashtëzakonisht mirë edhe i kthehet punës edhe jetës me një edukim në mënyrën si ose ndoshta që interesimi im qoj data ajo që me përcjell kongrese dhe trajnime saj për këtë dhimbjeve të qafës dhe çpinës më tepër. Edhe ajo ka bërë që unë tash shumë më tepër shoh pacienta me këtë problematik. Shkon merr terapi medikamentoze, nuk ndihet mirë, si më thonë ja vën një kapak edhe e kurorëzon suksesin e trajtimit. Me të vërtet pa fizioterapi nuk ka sukses mirë fillt. Kështu që unë i kom këto raste mjaft, do me thonë fmite me problemet lindjes, pas lindjes, lëndimet, gjithashtu jënë prezente, mirë po dhimbjet e qafës shpinës jënë shumë të shpeshta. Edhe deformimet gjithashtu? Deformimet mujnë me qenë lindura ose si pasoj e keq përdorimit të trupit, kështu që edhe ato jënë pjesë e trajtimit tonë, po si do që tjetë ma tepër është nga kesat psiqike dhe fizike të cilat e ngarkojnë organizmin ma tepër se që duhet. Do me thonë, na e kështë. Një formë e cila e lëndon ato, edhe vjen deri te dhimbja ndoshta edhe në moshtëri. Po fatmirësisht që pacientët janë shumë të ashtu të interesum për mirëqenjen e tyre, kështu që e vejnë veshin çdo fjalë që ne themi edhe çdo kontrolle që na caktojmë. Dhe i respektojnë. I respektojnë. Për shembull, ujet në karrik, a i respektojnë njerëzit? Kur nëse para kompjuterit. Nëse ata janë kanarë të fiziatrit, definitivisht që kanë respektuar. Se me të vërtet na aty e kemi cakun kryesor. Edukimi, ju lutem, qysh, edhe bile hime në atë mbrendin e pacientit, mënyrën si a i punon, qysh, ku jeton, qëfar pune ka, si dvje, nuk, i thom, nuk kemi intereson profesioni ytë, vetëm a qëndron ujtë gjatë, në atë profesion tonin, a qëndron kom gjatë, apo është nëjë punë me pesha të rona, shka e ka pru këtë gjendje, edhe a i, do më thonë, hine e tregon, mënyrën si si e punon punën, jo shka punon. Ajo më ndej mundohemi me bo modifikime, me bo vetëdijsime, që me të vërtetë sjellin rezultat. Do të thonë, profesioni nuk është problem në këtë rast, është qëndrimi ose trajtimi i trupit. Definitivisht, gjatë jetës 24 orë. 8 orë kur flenë, mënyra si e ka shtratin, jasteku, gjitha ato që janë specifike për çdo pacient edhe është individuale, ma ndej të kalu të koha e punës, 8 orëshi që punojmë, si punojmë, që shi qaset punës, sa është i koncentrum, a është me trupe dhe me koka, me tru, apo tru i shkon që të ka, atje e lëndohet trupi. Gjithmonë, fiziku, gjithmonë i këshilla ju lutëm tjeni bashkë, për me e lëndu trupin e juj. Edhe tjetra është
8 orë i pushimit. Ha, ule në shojnë me një onë, televizojnë se qështu është modeli dhomes, su në ndrojnë, mirë po është keq përdorë dhe e sa ka arte unë edhe në kohët përdhimbje. Dhe si duhet shihet televizori? Televizori le realisht, mbështetja e trupit në çdo pjesë të saj, po sa që është e shpinës, është e domosdoshme. Do më thonë, i thomë, mush e veni me jastëk, dëbut, edhe fute një mrapa, një poshtë, një nëllë, do më thonë, merë një pozicion që nuk e gakonjenën në llogaritë të tjetrës. Këto janë këshilla të përgjithshme, po shumë me vlerë. Janë shumë të vogla, duken shumë banale, mirë po efektin me të vërtetë ka shumë. Doktoresha, është e domosdoshme që çdo njeri, pavarësisht moshës, të merret me sport ose me ushtrimet e tjera fizike, për të mos ardhur deri te fiziatri. Ashtu. Sporti edhe aktiviteti fizik është jashtëzakonisht i mirë, qyshet se kanë gjitha lamitë mjekësore, edhe në fiziatri, pse forca e mirë e muskujve e mbron trupin. Do me thonë, nëse e lidhim një shok, e kemi forcu belin edhe barkun. Nëse na ushtrojmë edhe i forcojmë muskujt ton, atje e kemi shokën ose miderin natural. E ka kryu trupi jonë, e ka kryu forca e muskujve tonë, edhe ajo është mbrojtje për boshtin kurrizor tonë. Po flasë për boshtin kurrizor, e njëjta vlen për muskujt e krahërorit, edhe muskujt e qafës deri diku, të ekstremiteteve posaçërisht ose të kombëve, të cilat mandej e marrin rolin edhe mbrojnë shpinën. Po flasim prap gjithmonë të dhimbjet të shpinës. Kështu që me të vërtetë aktiviteti fizik, edhe njeriu aktiv, njeriu është edhe pozitiv, ai mendon pozitivisht, edhe shumë e rëndësi. Edhe mundi i mirë brenda edhe jashtë. Doktoresh, të flasim tek sëmundjet konkrete ose te diagnozat që ju raportoni çdo ditë ose i shkruani njerëzve. A është domosdoshme që çdo herë kur kemi dhimbje të lajmërohemi te fiziatri apo duhet të lajmërohemi me diku tjetër? Tash mbaret për çka flitet. Mirë po e cekë edhe një herë. Fiziatri është specialist i mjekësisë fizikale dhe riabilitimit. Do të thotë ai e ka kryer fakultetin e mjekësisë, që ai e plehen me shkru barna edhe me lyp ekzaminime mjekësore, e në tjetën kohë, prej fillimit deri në fund mundet me trajtu problemin. Do me thonë, ai lirisht mundet mu paraqit për një dhimbje që e ka një problem, mu paraqit të fiziatri. Se është niveli lartë i cili e analizon pacientin si tansi. Edhe është në gjendje me gjithë edhe shkakun, edhe me trajtu deri në fund. Elementet ose rastet që është 20% e tyre që kanë nevojë për hospitalizim, për intervenime kirurgjike, atëherë konsultojnë ortopedin, konsultojnë neurologun. Mirë po, përgjithësitë problemet osteomuskulore që janë një person gjatë jetës së tij një herë domosdo që do të ketë një problem. Lirisht në të lajmërohet te fiziatri, edhe ka me e marrë trajtimin e duhur, edhe me të vërtet është trajtimi më komplet që une për çdo vjet e kom pa. Pse? E jep një hap, e qetëson situatën, mirë po nuk e ka hek etiologji shkakun pse ka ardhurit ajo. E kur vjetën a analizot edhe ecja, do më tonë si të hinder të i sytë i kite pacienti, se dush me po shka të aj ka që ka pru. E aty mandej veç je e merë rasin ma komplet. Një njëri ka dhimbje, a duhet të ushtrimet fizike të fillojnë, apo pas dhimbjeve? Shumë pyetje e mirë. Kur njëri u ka dhimbje, atëhere, ai është signali i kuq që është të pru me dishka në trupin tonë, edhe dhimbja është mbrojtja jonë ma e mirë. Në seminar që i kishim për menaxhimin e dhimbjes, të kësa është e keqë, se duhet, është detyre shajt me luftu dhimbjen, qa që është e mirë se të mbronë. Kështu që të desa kanë, ju lutëm, pa ushtrime, pa një qëtësi, një dhe dy ditore, një analgjetik, një bar i cili mendon që mundet me qëtësu, nëse jo, lajmëro të fiziatri, lajmëro të mjeku i përgjithshëm, mjeku familjar, edhe të qofim për shka bëhet fjallë. Do të thotë, kur ke dhimbje, duhet të qetësohet. Duhet të qetësohet, duhet të mos mirët me aktivitet fizik. Për shembull thotë, kompozimi më kanë thonë me dalë me ecë, jo më dalë me ecë. Atje automatikisht duhet me jasmiku që jo, nëse ti ke pas dhimbje, organizmi jëtë po të alarmon me pushu pakës. Deri sa ta merë vetën edhe qetësohet e dhimbje. Fiziatria relativisht është degë re mjekësis, relativisht e re, është e viteve të fundit. Ku qëndrojmë ne me botën, si Kosovë? Realisht, gjatë trajnimeve në këtë lami, e kom parë që fiziatria e merë edhe elementin
e vendit ku aplikohet. Do me thonë, ndikon edhe kultura, edhe, si me thonë, ato elementet përbërse të një populli. Për shumë, dikush e do të nxeti, dikush për i vendeve e do të ftoftin. E na to përshtatemi edhe aplikohen fiziatrin. Kështu që, saj përket gjendjes tanishme, qoftë në, po flasë për spitalin. E në Gjakovës. Jemi jo mirë. Jemi jo mirë, do të thotë kemi nevoj shumë për hapsir edhe mjetë. Trajnimi i punëtorëve shëndetësor kurs duhet me pushu. Mi odhon mundësit aty gjithësësi me dalë edhe me pa e më këthyme ti. Pa, diçka të e është e pa mundur. Edhe ajo e ret plëtson ty, si ku ajo kulave me tullat, plëtson edhe njëhesh ma komplet edhe pacientit gjithësësi kemi një më shumë. Dhe në raport me ato që thatë ju, a e mbedisuar njerëzit tanë, popullata, pacientët që drejtojnë tek ju, ka shi shëndetit të tyre? Muj me thonë që ka mjaft për të bërë, duhet ma tepër në nivelin komunale dhe ndoshta dhe të nasi Kosovë shumë e vogël shtetëror, me punu ma tepër. Do me thonë, hala ka shumë për të bërë, nuk është ajo e knaqshme. Të vini në jetë, se ju përmendët që keni nevojë shumë për aparatura dhe njerëz që duhet ju ndihmojnë juve praktikisht, definitivisht. Trajnimi që kom kryer në Turqi, në dhënien e injeksioneve për menaxhimin e dhimbjes dhe rehabilitimin më të shpejt, kanë bërë një ndihmës shumë të madhe edhe kanë shkaktuar shërbimin e fiziatrisë prej punës madhe, sepse shkurtohet tash koha. Kështu që ka gjana të aplikueshme. Do me thonë, e mëson, vjen e aplikon, shumë në regull. Mirë po, shumicën e gjanave që i shohim, atje vim me mendja atje, po si kur ta kishim, kështu që me të vërtet e she, e njën kthehesh prap këtu në këtë folen tonë edhe nduke që pak, edhe shuhesh, shka she. Dhe sigurisht rezultatet mungojnë në këtë rast? Definitivisht. Doktoresht, flasim pak për telemjekësinë. Ju pak më përpara përmendët dhe ne po e shohim që ju pothuaj se jeni e vetmja që e praktikoni këto mjekësi të re. Realisht, telemjekësia është komunikimin mes dy palëve përmes internetit. Ekspertëve. Do me thonë, dy ekspertë në dy palë, në dy anë të ndryshme, mirën vesh përmes teknologjisë edhe lidhjeve të internetit. Kjo është jashtëzakonisht e mirë, jashtëzakonisht e si me thonë, e mirë për pacientin dhe për mjekun, përshkak se e merë një mendim prej një eksperti, edhe aty ku jeme që ato unë cituja, e aplikon dhe e diku që ato shka ta ka dhonë eksperti. Tena që 10 vite funksionon telemjekësia, Shqipëria e ka bënë krejt i rjetin, në krejt qendrat mjekësore edhe ata, muj me thonë që janë paranjësh një hapë. Po si do që tjetë, nuk e di ata ndoshta me gjithçka e një haparënesh, po une jam shumë e lumtur që ka mundësi dikuj tjetër me alonë në dorë, ata shka kisha pas qef me e bo e nuk u bo. Për arsytjën të shumëta, si do që tjetë, me të vërtet Gjakova e ka majtë primatin e një qendra aktive edhe ajo shka met edhe është shumë e mirë, është edukimi vazhdushëm. Do më thonë, matë një ligjërat në Tiran, ne jemi në gjendje me për cel. Matë një ligjërat në Spanjë, ne jemi në gjendje ose në Amerikë, ose në Katar, që ka pas raste. Doktor Ifat Latifi e ka majtë edhe na kemi qenë gjendje. Kështu që është një dritare që hapet në dorën e mjekut edhe i ofronë pacientit shumë të mira. Punëtorët shëndetësor besa duhet të dinë dhe gjuhët e huja për të marrë vesh në telemjekësi. Gjithsesi, gjithmonë thomë na jemi vend një vogël, mundësit i kemi pas të kufizume, kështu që duhet me mësu anglishtën. Amerikanë nuk e dishin asë spanishtën që e kanë ndoshtë në shkollë e neve na sa mirju që për e dini, po ku mësë mi di që na me shqipë
gati gati ku gjos muj me bo. Si do që tjetë, anglishtja është e preferume se thike një mjek austriak, thike na kemi këtë anglishtën ton evropiane që na lidh me krejt botën. Është e mjaftushme me editë, më thonë anglishtën evropiane. Anglishtja është një prej gjuhëve internacionale, shumë e mirë, po fatmirësisht që rinia jo njerëz tonë dinë, njohin, interesimi ka qenë i madh, kështu që nuk jemi mrapa me ato, po te kolegët gjenatës time, ose pak më vjetër, ajo frika nga teknologjia ekziston edhe gjithmonë heziton më afro. Doktore, ju jeni ortopede, traumatologe, jeni fiziatre. Ne po e shohim këtu një video që flet për osteoporozën. Çka po ndodh me njerëzit, me femrat sidomos të osteoporoza? Janë shtuar shumë. Në nëntor të vitit 2016, Dashuria Kryeziu, doktoresh, është kryetare shoqatës së osteoporozës Kosovës, e shprehu gatishmërinë edhe e formum degen e osteoporozës në Gjakov. Ajo sjelli shumë të mira për qytetin tonë, për shkak se tashi kemi mundësie dhe grante dhe shumë të mira që janë për edukimin e njerëzve me i apliku në qytetin tonë. Shka unë kisha këshilu në këtë mes, është që prevenimi ose pengimi ose faktikisht parandalimi i smundjes gjithmonë është më i mirë se sa shërimi dhe më i suksesshëm. Kjo vlen te osteoporoza shumë. Pse? Organizmi njeriut e ka skeletin, muskulaturën edhe organet të ndryshme. Skeleti faktikisht është temeli i trupit, sikur se për shpinë që janë temeli. Kështu që atë temel duhet me formsuna në moshën e duhur. Mosha duhur është mosha pubertetit. Për vajzat është 8-10 vjeç, që i kisha preferu gjitha nanave edhe gjitha femrave, të jenë të kujdesëm në ushqimin e fëmijëve, të jetë i pasur me kalcium, të jetë i varfër në kripra, edhe jo në lëngje të frutave. Produktet e qumshit janë burimi themelor edhe më i mirë që të përthithet nga organizmi. Qumshti i zakonshëm, djathi, kosi, gjitha produktet, ushqimet që punohen me qumësht e gjitha ato. Pa shumë yndyrë? Pa shumë yndyrë, bravo. Kjo është shumë e mirë. Pse? Prej fillimit, prej moshës hershme na duhet me mendu, mos me ngarkun fëmijët tanë me krypë edhe me yndyrë, edhe me ushqimet të ambla. Kështu që t'jemi të kujdesshëm. Do më thonë, pa yndyrë, në tjeti shkremum ose me 0,5 ose 2, mos keni dardë vesh të api qumshti së është me kalcium. Edhe një studim e Britanika vrej që fëmijët cilët kanë pi ma shumë qumshti janë bo dhe ma gjatë, do më thonë, kanë fitu dhe në gjatësi. E saj për këtë femna, do më thonë, 8-10, ndërsa mashkujt, pak ma vonë 12-14. Në këtë mosh, tjenë të kujdeshëm, mos ta lejojnë fëmijën pa përafërsisht një litër qumsht, ajo do këtë shumë mirë, por nëse ti e kombinon pak e ngjell, pak e ndjath, pak e atjera e plëtson. Pse? E kryove një bazë sigur që kur vje koha që domosdo organizmi e remodelon vetë vetën, skeleti, dhe në moshën 20 vjeqarë, që shka është ndërtim. Mas moshës 20, atjera shko ndërtim edhe absorbim, ose përthitje, ndërtim. Kështu që, kur ne kemi bazën e fort, atjere këto elemente nuk kanë me e tregullu dhe nuk kanë me e hargju. Për një komat gjatë. Për një komat gjatë. Kështu që, kjo është këshilla jeme ma e madhe për nanat e reja, për mbërgjësi, për popullatën e gjonë, posa që është e femrat, se na jemi ma të atakume për shkak të hormoneve, si do që tjetë, një ushqyshme një e drejt është një garancë për një skelet fort edhe një mirëqenje gjatë kohës rritur, edhe si menopauzë ose si moshë e mesme edhe shtyar. Pse? Është një smundje, i thojnë silent killer, ose një mbytës, një vrasës i mshëft. Kështu që hiç nuk sheh asnjë shej, veç një lodhje, një raskapitje, sheh vetën të zvoglu, fryrje e barkut, mandej kapslëk, edhe dhimbje të shpinës, shumë interesante. Kur ekzaminojmë gradualisht, del që aty po fshehet osteoporoze, e cila tash i ka këto shenja, me kalimin e kohës, vijnë të thymjet spontane, ose
të vetvetishme, e ma vonë edhe të handicapet ose të pafësi që janë shumë, shumë të mdhaja. Unë kërë kumë pa një rast, një femën relativisht e në moshë, me të vërtim të më ka artë, kështë shka din me bo osteoporoza. Qëfar gjendje ka artë që nuk mundesh me indimu mo gati-gati me përgjohë. Kështu që tjenë të kujdeshëm në fëmiri, aktiviteti fizikë gjithmoni mirë, ecja edhe vrapimi. Noti nuk vlen të osteoporoza. Mundësisht ecja dhe vrapimi. Do përresh osteoporoza për prek moshat më të reja? Ta shtjet në të shkujt? Gjatë takimeve tona në simpoziumet vendore dhe ndërkomtare, i kom ndëgju ortopede që kanë faktikisht i bojnë këto reponimin e thymjeve, që jemi befasu sa shumë osteoporoze ka vendin tonë. Na jemi të varfër nga statistikat, po sido që tjeshtë muj me thonë që jemi të prekur nga kjo lloj sëmundje. Edhe nga ky problem shëndetësor, qoftë si pasoje ushqyshmenis, edhe baza gjenetike ka një rol shumë të madh. Kështu që një nane e cila ka një thymje, edhe është e diagnostikume, te bijat e saj duhet gjithsesi me qenë kujdesshëm se muj me prit. Doktoresh, në qoftë se nuk keni të shtoni diçka tjetër, ne të falenderojmë shumë për këtë bisedë. Faleminderit edhe për juve, besoj që kemi më pas raste tjera. Olli Koshi. Miru pafshim në intervistat e tjera.